Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të ekendshëm. Luizi I kundër përgjigjet sulmit të Dea Mishel me një mesazh. Luizi I është kundër përgjigjur sulmit të Dea Mishelit me një mesazh të qartë, duke treguar qetësi dhe maturi përballë situatës. Pas komenteve apo kritikave të Deas, Luizi ka zgjedhur të reagojë përmes një mesazhi publik, ku ka theksuar se ai preferon të mos përfshihet në konflikte dhe të fokusohet tek projektet e tij. Ai ka lënë të kuptohet se, përkundër fjalëve apo thashëthemeve, përparësitë e tij janë të tjera, duke preferuar të ruajë një qëndrim të respektueshëm dhe të mos i jap zgjatje konflikteve të panevojshme. Luizi I ka ndarë së fundmi emocionet rreth projekteve të tij të reja muzikore, duke treguar se është i përqendruar në krijimin e këngëve që do të kapin interesin e publikut. Ai ka theksuar se do të sjellë disa bashkëpunime të veçanta dhe këngë të reja që do të tregojnë një anë tjetër të talentit të tij artistik. Luizi është shprehur se muzika është pasioni i tij kryesor dhe synon të vazhdojë të krijojë hite që lidhen me jetën e tij personale dhe eksperiencat që ka përjetuar. Fansat presin me padurim këngët e reja të tij, të cilat priten të dalin së shpejti. Luizi I e ka marrë me shumë pozitivitet dhe humor imitimin e tij në portokalli. Duke qenë një figurë publike shumë e dashur dhe shpesh në qendër të vëmendjes, Luizi ka treguar që ka aftësinë të qesh me veten dhe ta vlerësoj komedinë. Ai ka reaguar në mënyrë sportive ndaj imitimit të tij, duke e parë si një shenjë të popularitetit që ka arritur. Kjo qasje pozitive ka forcuar edhe më shumë lidhjen e tij me fansat, të cilët e duan për karakterin e tij të hapur dhe të thjeshtë. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.